Po, normal, neve duhet me përfasu çdo shqiptar në katëron të botës. Çdo njeri që merr frymë shqip, që është shqiptar, do me thonë përfasuhet për këti rekordi. Po, dhe përfasoni me pasaportë Kosovës apo pasaportë Shqipërisë? Po ta shë fatkesish ne ka ndo pasaportat, Po. do me thonë është pasaporti Kosovës. Po, atë shku e ta me shqip. Shqip, që është shumë nësishme. Po. A, ka të tjertë në botë që janë njerës të fortë, sukur se ti, por që s'pa e arrinë qëllimin? Po, tash në varë, se qëre, Kosova është gjëna, me thonë, nuk ka njerës të fortë. Tash, në që fësone dalë, thëmë, jemi vetë me njeri fortë në Kosovë dhe s'ka ati është gjëna. Po, fatkeqësisht ata nuk e shfasin talentën ose nuk kanë përkraje, ose i ngojnë fjallë të njerëzve. I pse po bosh bodal me qura, në skip shpita në kurëzë, më nësh mu vra, më nësh mu lëndu, më nësh... Ke pas kësi fjallën e ti? Pa, shumë, kem halo, mas e kem Hala. kryu rekordin, thuet, më thojnë në shambull, mjafton me kash, bële arriti kulminacionin, bane bale. Po, fatkeqësisht sportistat e këti sportin Kosovë nuk përkrahen shumë. Këto duhet me konë në një... Më bo një federatë, ose më bo me përfaqësu dikush këta njerëz, se me të vërtet ka mundësi për këti sporti me ndonë shumë kampiona, vetëm se dhëtë me pasë përkrami. Po fatë këtë sesh përkraja është shumë e vogël, edhe mundësia për me arritë të kulminacioni është shumë e vogël kur nuk i ki kushtet. Me elbok e lëmë nuk shkuat këtë sport. Me bëkemish. E mesh po, e bok e mesh edhe ma mirë. Pra, edhoshimi e ka një rol të rëndësishëm në këtë sport. Po normal se nuk është një si kuraj që i hanë bukë e lëngë, si kuraj që i hanë 2 kila mish. Keni ju receptin e jetës? Po, është kuptohet aja, une për tash ku në para ca dite, para se më hinë rekord, më ka një shokimi, Ramadan Bunjohën që përshëndeshëm, e kom i shtore në Meli, më ka sponsoru dikon me 31 kg, tash me thonë ty ose dikuj tjetër, që mrena 10 ditë ose 11 ditë, spese që ka ma shumë, po thëmë edhe ma pak, po s'fuzi me thonë ma pak, kanë shku për mes 20 kg që i kumë hongër, për këtë rekord që i më pregadit. Për ato Mesh rekordet tjera, kush. po, mesh kush të lopës, do me thonë, u kanë shku për mi 20 kg për 10 ditë, ose 11-12 ditë leja. Tash, imagina për shamull, me pas hongërën e kushtimin tjetër. Pa buk hesh, vetëm mish, 3 herë në ditje, vetëm mish. Kështë është këshilla e njerëzve kompetent, apo është nevoja jote, asa shetit nevojshme? Po, tash... Keni mjek që konsultojë, apo si që Po, ndonë? normalen, edhe vlohën e kam farmacist, është një farmacist shumë i zuti, Visar Muli, edhe kuptohet, edhe piti marrë shilla se përket medicinës, edhe marrë shilla për i doktorëve tjerë.